Vjetë unë kam dhe një intervjis tek televizioni 6+1, kur u bëtua libri parë, dhe premtova aty shumë shpejt një libër të dytë. Një premtim ky i mbajtur nuk ka kaluar shumë dhe Tefta Musta sjell botimin më të ri të saj për publikun dhe lexuesin. Njerëz të letrave, intelektual, miq, kolegë dhe të afërm të saj kanë marrë pjesë në ceremoninë promovuese të librit të dytë që Tefta Musta i ka vendosur titullin domethënës Faleminderit. E pranishme edhe deputetja Vilma Bello në këtë aktivitet, e cila ka ardhur si një mik e autores. Një libër që lexohet me një frym, ku autorja Tefta Musta përcjell mesazhe të qarta në të gjitha faqet e këtij libri, ku thot faleminderit. Proza e Mustës është komplekse dhe moderne. Ajo është një tretësirë origjinale narrative, rrëfimit, meditimit, faktologjisë dhe përshkrimeve publicistike, të shkrimtarizuara mirë brenda stilit të saj të konsoliduar dhe dallueshëm. Nuk e dija që shkruante. Kur më dha në vend në parë me fasol, kur më dha dhullimin me tregime, tërshi, faleminderit ty, sa vajta në shpirë shpretova dhe pash kujtim Dashi, redaktor, mikun tim, që kemë borruar bashkë, fakultetin, dhe mëna telefonohë më kujtim, tha, ishtë edhe pyeta për tepër, është një befasi, tha, është një rimun e kam shkruar, tha, edhe në pas, thëmë një, dhe vërtet është një befasi. Me titulli veçantë, shpesh në përditshmërinë tonë kemi të vështirë të themi faleminderit. Pa kaluar më pas edhe në një përemër konkret, ty. Në fakt, Tefta e ka titulluar faleminderit ty. Unë që e kam lexuar dhe të paktën përshtypje që ka krijuar tek mua ky titull është. Tefta i thot faleminderit miqësisë. I thot faleminderit besnikërisë së miqësisë. I thot faleminderit bashortit që ka në krah. I thot faleminderit fëmijëve të saj, i thot faleminderit realitetit. I thot faleminderit shoqërisë me gjithë ato avantazhet apo disavantazhet e saj. Në fakt unë doja t'i thoja publikisht shumë faleminderit Teftës. Ka një skicë shumë të bukur në librin tënd. Miqësia. Dhe unë nuk do doja t'i shtoja asgjë dhe të komentoja asgjë miqësisë time me ty që në 2003-shin kur t'kam njohur, suksese në pasionin tënd për letërsinë. Jetë lumtur familjare dhe plotësim të gjitha emocioneve tua të bukura. Ky libri i dytë, që nuk i njej do të them që e kam lexuar të gjithin, se mora në një kohë të vonë, por të siguroj që do ta lexoj siç lexova librin e parë me shumë mendje dhe pres të lexoj të tretin së shpejti. Suksese edhe një falënderim që na ke bërë pjesë. Ne kemi qenë kolegë të shkollës Alidemi dhe shpesh debatonim për letërsin. Natyrisht debatoja me një mësuese shumë të përgatitur, pavarësisht se unë e dashuroja letërsin, por kisha profil tjetër. Megjithatë, a e shim si masja me miun, por unë dilja gjithmonë i humbur sepse nuk kisha mësues letërsie. Kurse Tefta nuk shkruajti asnjë libër kur ishte te shkolla Alidemi, erdhi te shkolla e muzikës pa potencialin dhe filozofin e artistit, hyri në botën e artistit dhe filloi të hyjë në botën e letërsisë duke debatuar ashpër me njeriun, me dashurinë, me dhimbjen dhe me gjithë elementët përbërës që ne na shoqërojnë në jetën tonë. Vetë autoria Tefta Musta shpreh mjaft emocionuar për këtë promovim të ri të saj. Ajo foli në detaje rreth librit të dytë faleminderit dhe mesazhet mjaft të qarta që ai përcjell. Gjatë kësaj kohe unë reflektova gjatë dhe mendova ose më saktë arrita të gjej se letrat të gjej kuptimin që letrat për askund nuk më çonin askund. Duhet të gjeja vetë një duhet gjeja vetë dikë që t'i thosha faleminderit. Ishte më mirë t'i thosha dikujt, ta gjeja dikë, të prekja dikë se sa të mbetë se shë në atë hapsiren e askundit. Kështu që gjeta këtë titu, faleminderit ty, dhe si që tatë me të drejt, njëri unë mund t'i thotë faleminderit shumë njerëzve dhe shumë gjerave njëkohësisht, dhe naturisht duke filluar që nga familia ime, miqësia, kolegët, të njohurit, pa dyshim, ndonjëherë çoj falënderimin edhe tek universi, pa dyshim, her pas here i kthej sytë dhe andej.
I them faleminderit jetës që herëherë na mëson plot gjëra, herëherë na jep mundësinë të shijojmë gjëra. Tefta Musta na jep një tablo realiste ose një mozaik të botës shqiptare, të tranzicionit, e thuajse të çdo qelizje të shoqërisë me përqasje, paralelizma e mjetet të tjera shprehëse që i zgjerojnë për masat e kohës dhe hapësirës që ka në fokus. Por Tefta Musta e afirmuar tashmë në fushën e letrave, do të ketë surpriza të tjera në vim. Një tjetër libër pritet të dalë në qarkullim dhe që është ende duke u punuar nga autorja.